Faleminderit, i nderuar kryetar, të nderuar deputet, Qeveria Republikës Kosovës e përfaqësuar nga Ministria e Financave, Punës dhe Transfereve, në kuadër të përpjekjeve për avancim drejt zhvillimit të qëndrueshëm, kanë nënshkruar marrëveshjet financiare mes Ministrisë Financave, Punës dhe Transfereve dhe Bankës Evropiane për ndërtim dhe zhvillim për financimin e projektit ngrohtoria solare e Prishtinës. Kjo marrëveshje përfshin një hua në shumën prej 23 milionë 200 mijë euro, me normën e tarifës së zotimit prej 0.5% në vit, ndërsa norma e interesit është ndryshueshme dhe data e fundit e shlyerjes së uas është viti 2034. Sa i përket qëllimit të shfrytëzimit të kredisë, pra e njëjta do të përdoret ekskluzivisht në ndërtimin e impiantit solar me kapacitet 30 MW shtesë për të siguruar kapacitetin e nevojshëm të energjisë termike dhe për zgjerimin e rrjetit të ngrohtore së qytetit të Prishtinës, edhe për 50 MW tjera i njohur si zgjerimi fillestar i rrjetit, pra që do të mbuloj lagje të reja në komunën e Prishtinës. Këto kapacitete të reja do të sigurojnë qasje në sistemin e ngrohjes qendrore për rreth 38.000 qytetarë, gjithë që do të zëvendësoj sistemet individuale dhe të kushtueshme të ngrohjes individuale. E në të njëjtën kohë do të trajtoj edhe problemin kronik, pra të ndotjes së ajrit që është në komunën e Prishtinës. Me qenë se studimet e kryera vlerësojnë se zgjerimet e reja në të rrjetit mund të arrijnë në kapacitet të mundshëm deri në 70 MW, një fazë dytë e projektit ku mund të përfshi një zgjerim të mëtejshëm për edhe 20 MW shtesë, është para parë që është zgjerimi i mëtejshëm i rrjetit. Për këtë të fundit, pra parashihet që banka të jap pëlqimin e saj para prak me shkrim në përputhje me marrëveshjen e projektit dhe në varësi të kritereve për bashkërendim me marrëveshjen e Parisit. Vlen teksohet se vlera totale e këtij projekti është pra mbi 80 milion euro dhe përfshin dy grante nga qeveria gjermane, pra si dhe në vlerë 31 milion euro, si dhe grantin nga Bashkimi Evropian në vlerë prej 21.5 milion euro përkatësisht. Në të njëjtën kohë, ky projekt paraqet investimin më të madh të energjisë diellore në sektorin e ngrohjes qendrore në rajon dhe një nga impiantet diellore më të mëdha në kontinentin e Evropës. Si i tillë, projekti shënon një moment historik në rrugën tonë drejt një sistemi energjie pra të dekarbonizuar. Për më shumë, besoj që jemi gjithë dakord se Kosova paraqet potencial të madh për prodhimin e energjisë nga panelet diellore dhe në këtë aspekt përdorimi i energjisë diellore për furnizim me energji termike, përveç se shënon një fillim të implementimit të projekteve inovative për krijimin e një mjedisi sa më të pastër, po ashtu ndikon pozitivisht edhe në ekonomitë familjare duke reduktuar koston e ngrohjes gjatë dimrit. Për të vazhduar pra më tutje me implementimin e për këti projekti, juftoj që ta miratoni me votën tuaj të nevojshme pra që janë 2/3 e votave të kuvendit që të ecim për para me këtë projekt inovativ, zhvillimor dhe që lehtëson jetën e qytetarve e përmirëson ambientin në të cilin jetojmë. Ju faleminderit.